që është jashtë zakonisht e rëndësishme që ju të përfshieni, mos i qëndroni larg politikës, mos rini pa votuar dhe mos lini asnjë shok, asnjë shoqe, asnjë të njohurin tuaj, të afërmin tuaj, të fashës tuaj moshore pa votuar. Sepse votoni apo nuk votoni, dikush gjithmonë do të ulet në ato karige. Dikush do të formoj qeverin, dikush do tjetë në parlament, dikush do tjetë kryetari ardhshëm i bashkisë. Por, sa i aftë është, sa i përgjegjshëm është, sa mirë ju shërben në atë detyrë, sa do ari që të bëj atë vizion që ka për vendin ku po shërben, të gjitha këto varen nga gjykimi juaj dhe nga vota juaj. Dhe është jashtë zakonisht e rëndësishme të kuptojmë që vota është realisht pushteti juaj për të ndikuar të ardhmen tuaj, për të ndikuar jetën tuaj, që ardhmja juaj të jetë më e mirë se ajo e prindërve tuaj. Vota juaj është mundësia që ju sot keni për të qenë aksioner të politikës, aksioner të ardhmes tuaj. Nga ky vend kaq i mrekullueshëm, me kaq shumë histori, me tradita të jashtëzakonshme, me natyrë të mrekullueshme, me njerëz punëtor dhe me kulturë si askund tjetër, që ka një potencial të jashtëzakonshëm për të zhvilluar, që jeta juaj të jetë më e mirë nesër.